edhe një herë, po me vuvuzela dolën aty para stadionit. Dy herë, tre herë, katër herë. Nuk kalon sepse keni një vit që po ore vazhdoni sa do. Është puna juaj, shefi juaj, strategjia juaj. Dhe gjithashtu e kanë bërë edhe një herë me shirit në Mosgaboj, dolën përpara parlamentit, ky është bllokimi fjalës së lirë, por nuk kanë bllokuar zhvillimet normale të parlamentit. A është produktive për opozitën? Nuk besoj se është. E ka treguar pushteti që i bën me zoom këto. Siç bëri komisionet para. Po siç bëri komisionet, njëra të buxhetin duket me zoom. Për 3 minuta e kaloi, a fitoi opozita? Jo. Mendoj që nga çështja e PR-it, e marrëdhënieve me publikun, e asaj gjurmës që lë te opinioni, kjo ka kuptim të bëhet një herë. Dhe pastaj ti i kthesh normalitetit jetës opozitare. Pastaj kjo ha diskutim se sa të lirë janë për të diskutuar, por nëse dikur thoshin se po. Jo, ndajmë sa dhe unë me këtë pyetje. Ne nuk kemi grup parlamentar, po tash që janë grup parlamentar, çka i pengon që të bëjnë një jetë normale politike brenda salës së parlamentit? Po s'po na lënë më vete. Okej, më kështu thonë ju, s'na lëm aty, s'na lëm këtu. Jo, jo, do të them vetëm dy raste. Dije, unë që shikon këtu, nuk do të kishë filluar tani. Do të filluar ditën që këto shkelmuar vendimin gjyqësor çetuese, jo që nuk lejon as interpretim, ë, për të gjaxhkën e ke fjalë. Të gjaxhkën. Që aty unë kam qenë shumë radikal, kam thënë zotëri, zot ket parlament. Në moment që institucion nuk respekton vendimin gjyqësor çetuese, që është kushtetuta, nuk diskutohet, nuk interpretohet, vetëm thjesht zbatohet. Pik. Aty gota që deri pika u që deri gotën ishte burgosja politike e Vesalianit. U po ti dy gjëra. Në dallimi jon kjo praktikisht kemi ne. Më ke zënë ngushtë për çështjen, më ke zënë ngushtë për çështjen e xhaskës sepse nuk di. Jo, nuk do të futemi asaj, nuk do të futemi se kemi diskutuar. Ka debat fare, ka debat fare, miku im, s'ka fare debat. S'ka debat për të dy rastet, e Vesalianit vetë politike i burgova. Ndërsa vetë fundënimi tjetri. Për Vesalianin pastaj është një diçka që është dënuar nga dy shkall të gjyqësorit edhe kam frikë se aty opinionet tona ndahen sepse do ta hap arsyetimin, shpjegimin poshtë. Po, më mirë, ju keni të drejtë, ju keni të drejtë, po kam frikë se nuk ngjit mbrojtja juaj se është një çik politike. Do të jesh pak kujdes, pa politike fare. Shkurt, do ta jap më shkurt. Shkurt se duat të dëgjojë Manjani. Vendimi gjykatës shtetuese thash, nuk interpretohet, nuk diskutohet, zbatohet. Këto kanë qenë nga si 3 janar 2023 që e fshehen e të bënë çello me generacioni. Që është pra, e shpjegove zoti Sula që ai ishte një moment për ju. Vendimi i zotit Saljani. Pa. Me shumë të drejtë zoti Maljani ka thënë, tu dënojnë pa ligj. Neni 305 i kodit penal nuk parashikon kallëzim të rrejnë publik. Pik, nga këtu fillojmë. Tjetër gjë, ka lëgë proporcionalitetit dhe diproporcionaliteti. Unë, për shkak të përvojës time, si ish prokuror për 15 vite, me qindra e qindra çështje hetimore penale të gjykuara shkallë parë, tetura, të gjykuara shkallë parë, të gjykuara në apel që kam qenë pjesëmarrës vet, dhe në gjykatën e lartë, nuk kam hasur të sfidoj Ramën dhe gjithë majoritetin nëse do të gjej një qytetar të thjesht të ketë vujtur një vit burg ose detyruar me një vit burg për kallëzim të rrem. Suna, një sekundë. Po, të lutem, vazhdo me te. Jo, një minutë. Vazhdo me te pra. Që ta bëjmë. Jo, vazhdo me te. Prit, mos i merr rastet pa fatur. Ndalo këtu te Saljani, se ky është Saljani pra. Vazhdo. Ça do debatojmë? Jo, jo. Te kjo pika e Saljanit, ne jemi 305 sot, 1 deri në 5 vjet, me sa di un. Nuk është 1 deri në 5 vjet, deri në 5 vjet. 1 deri në 5. Mirë, vazhdo. Paktën kështu. Ja se na sjellon Maljani aty po për tek saj. Dhe i bie që në një nuk e dënon dot. Apo jo, në bazë të ligjit. Vazhdoj proporcionalitetin, për një proporcionalitetit. Kodi penal, ka për ajo politika penale, ose e drejta penale, gjithë botën, rajonale, europiane, botërore, e ka shpikur që është politika penale, që do të thotë, shikohet personaliteti personit, ka qenë njëri përsëritës, apo qartësielë, ka pasë njëri rëzikëmërie, gjithë. Dhe është pezullimi. E pa justifikuar që Saljani të burgosë, e thonë ju. Të cilët ajo nuk e vuan së dërim, po dënosh. Kalëm në anë tjetër, sigurisht, majoranta kishte të gjithë të drejtën që mund të fitonte moralisht dhe politikisht duke dënuar, po themi supozojmë që kishte kryer veprë penale, ta dënonte,
Por, edhe fitorin politikë që dhe... Sule, të pyes pa Manjanin, se pas të kam pyet të tjera. Ato, personale dhe hakmarje politikë të pasër, duke degeneruar deri të farfeje, që ta fusit dhe në burg... Këtu jemi, deri këtu jemi të qartë, zotë Sula, se i kemi diskutuar. Sot jemi të trupa që mësë politike, unë në mërë politike. Adipse politike, adipse politike. Sepse ishe personi cili ka lërguar dy ministrat të brendshëm, zotë Saljami denoncimet e tira. Fakt këtë ashtë. Tjetë gjatë, dhe të mbjullë me kaqë. Miko jemë, shumë gjyqtarë, shumë trupa gjykuese. Po them, tu nuk ka dënuar njërës që tre veta vratë tjetë në blokë, asit të burgë. Tjetëri, djali një drejtuset lartë, këshillë lartë prokurisë, e vratë biznesmenet të 6 muaj burgë. Tjetëri mi fjalë aksidente pasur të dakë në dy... Dhe mund përmëndë është plakë, pra, që do të thotë, që do të thotë që unë ishe këtë burgun e firë, kërë kam parë Ebin Saljani, që mes gjithë personë... Ju ishe në burgun e firë? Po, po, mes gjithë shumë tjerëve që ishe dënuar për korupcion, bides një personë i arrestuar për korupcion, në disha tha, po një mëne e tha, kemi vjeta ka punë burgë, tha, po kjo që s'ka vjetë, mërë që vjetë për kalzim të rem. Çfarë i tha zoti Saljani me që e përmend? Jo, zoti Saljani sinqerisht ishte në moral, nuk e them fare për për t'i dhënë kredo politike të atit, por kishte marr pash me shumë vëmendje dy literatura të fjalimeve të tij gjatë viteve që ka pas në parlament dhe kundërshtarëve të tij politikë dhe po studionte, nuk e di për çfarë, po shikonte, merre vetëm studime me gjëra, por goxha i fortë. Edhe un po i them që të gjithë kolegët ton bashkohemi dhe do të vazhdojmë që ta respektojmë, ta ndjekim atje edhe për të treguar që skemat janë kur vetëm, dhe unë do të bëj vetëm një apel për familjen, do të jenë krenar për çunin e tyre. Qoftë do të ishte mëna për korrupsion, për tendra, për koncesione, unë edhe unë do të flisja sot për Saljanin. Sula, po pyesni një herë ta fitojnë në Strasburg, se mbetën tuman në mbrojtje, tuman në mbrojtje Fred Bellerin e këta. Ti ke thënë në emisionin e shkuar që nëse opozita do ta ketë seriozisht mosbindjen civile, do ta mbështesin. Si të duket ky aksion që sa ka nisur? Por një herë, domthonë se duhet ta marr pak më gjatë. Edhe më gjerë temën, për në pak sekonda. Në që ka ndodhur? Sepse ishim në i periull qetsie, apo jo, në i periull pache, ku parlamenti disi u vu në normalitet, dhe kretë papritur, shkoj prapë në ekstremitetin që ishte. Qëfar ndodhi? Sigurisht benzina në këtë zjarë është dënimi i Ervin Saljanit, pa tjetër që po. Ta. Dhe është dënim absolutisht i pa mështetur në ligje, dhe pa asë një diskutim për këte. Okay. Unë nuk e di është politik apo me marmalat, po ditë të themë që është i pambështetur. Dhe kemi sqaruar mirë në emisionin e shkurt. Dhe me qëra fjallë është nga një ditë në 5 vjetë. Nuk është nga një vitë. Nga një ditë në 5 vjetë? Pra, në 5 vjetë. Dhe në 5 vjetë. Me qëra fjallë është usar për saktësi. Bjo, pasë skambimi im në lezën. Nuk merën farme për personalitetin. Kodi penal nuk lejon dënime pa ligjë. Më fali, kushtetuta nuk lejon dënime pa ligjë. Dhe kjo është alarm, jo për opozitën, jo për deputetet, për është alarm për çdo shtetas shqiptar që ka ende shtetësinë shqiptare dhe që jeton në këtë shtet. Okay. Ky shtet për një fjalë goje